Kacica Janeva mbetet në burgun e shutkës. Gjukata e apelit hodhi posht ankesën për shfuqizimin e paraburgimit. Gjukacit vlerësojnë se ende egziston reziku për aratisje në Janevas, ndërsa kshilli ka marrë njoftimin e prokurorisë se hetimi për rastin reketës ka mbaruar. Pas apelit, mbrojtja gërkoj edhe nga gjukata penale që Janeva të dalë nga burgu i shutkës është dërzuar ankes dhe gjykata duhet të vendos duke dërzuar garanci, janë ofruar tre banesa si garanci, tha Delo Kadjef, avokati Katica Janevës. Dy avokatet e janë e paralemruan se nesër do të takohen me të në Burgun e shutkës. pritet i tregojnë se qfarë dëshmi e posedon Vilmarus Koska, por edhe ta njoftojnë se Janeva është vësh njekur fizikisht para se të arestohet. Pasita ta njoftojnë me të gjitha rethanat letësuese dhe vështirësuese, i shkryetarja e speciales duhet të trekoj udhëzime se si duhet të përgaditin avokatët mbrojqen. Në ndërko, në paraburgim është edhe boki të rembëdhjet. A i të ejte në seancën publike para apelit, do të gërkoj të ishfuqizohet paraburgimi. Në momentin, për tre të dyshuarit në reket, në arest shtëpijak është Zoran Milevski Kicet, Avokati i tij Aleksandr Novakovski pohon se Kiçes nuk ka arritur marrëveshje me Ruskovskën dhe se po grumbullojnë dëshmi që ti dërgojnë në mbrojtjen e tyre. Avokatet e Boki 13 dhe Janevës publikisht u ankuan se Prokuroria për Krim të Organizuar nuk u ka mundësuar qasje për dëshmi në Zoran Kiçecit edhe pse hetimi ka mbaruar. Si pas qasjes në dëshmi, Boki 13, Zoran Kiçec dhe Katica Janeva kanë qenë të ndjekur para se të arestohen. Të gjithë dyshohen për zhvatje të mbi 1 milion euro nga biznismeni Orqe Kamqef, me premtim se jetimi pësë pësë për larje parash kundërti do të ndërpritet. Për momentin, nuk dihet se ku kam përfunduar parat.